Mirëmbrëma për gjithë zonja dhe zotri, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ këtu në News 24. Do t'jeni shoqërinë time të kolegut Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Senata, mirëmbrëma shikues të nderuar, së bashku me kolegen Senata Jau do ju njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Një 21 vjeçare ka humbur jetën nga Covid-19, ajo është viktima më e re në vendin tonë si pasojë e koronavirusit, po ashtu humbi jetën në 49 vjetorin e saj nëna e 7 fëmijëve nga fushkruja punonjëse fasonerie. Së bashku me 2 humbje të tjera jete shkon në 101 numri i fataliteteve nga koronavirusi në vendin tonë, ndërkohë janë regjistruar 85 raste të reja me infektiv nga Covid-19 në 24 orë të fundit. Qeveria shqiptare vendosi përdorimin e maskës të detyrueshme në çdo ambient të mbyllur, masa e gjobës është vendosur 2000 lekë të reja për çdo thyerje të rregullit. Kryeministri Edi Rama ka bërë të qartë se mazhoranca nuk do të heqë dorë nga paketa e ndryshimeve kushtetuese. Qëndrimin e nënkryetarit të CDU-CSU Fateful e konsideroi zhgënjyes në planin etik, të nxituar në planin institucional dhe zhbalancues në atë politik. Presidenti thirrri sot në takim kreun e opozitës me të cilin diskutuan për penalizimin që do të ketë Shqipëria në procesin e integrimit në kushtet e prishjes së marrëveshjes së 5 qershorit. Basha tha se përgjegjësia është personale, ndërsa Meta kërkoi që marrëveshja të miratohet pavonesë. Më herët opozita parlamentare nuk votoi ndryshimet ligjore të parashikuara në marrëveshjen e 5 qershorit, të cilat u miratuan pa konsensus në Komisionin e Ligjeve. Deputetët e saj deklaruan se nuk miratojnë reformë për zgjedhje që menaxhohen nga Damian Gjiknuri. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka, i cili 2 javë më parë rezultoi me Covid-19, ju ka bërë apel qytetarëve të respektojnë masat për të parandaluar infektimin. Jaka gjithashtu apeloi qeverinë se protokolli i sigurisë për bizneset është kostoshtesë për ta. Dëshmit kontradiktore të Adiola Lakrës, 26 vjeçares që nxorri në prit hekuran billën, përhetuesit janë provë që ajo që e fajsojnë atë. Ajo ka dhënë 2 deklarata lidhur me telefonin e saj, njëra kur tha se e shiti dhe më vonë se e theu nga dëshpërimi për vrasjen e hekuran billës. Pas 3 vitesh në pritje, rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, ka firmosur diplomat e studentëve të masterit për Fakultetin Ekonomik pasi listat janë përcjell nga dekani Kule, akoma pa diploma 1500 studentët e bachelorit. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut votojnë sot në zgjedhjet të parakoshme për përfaqësuesit e tyre në Kuvendin e Ri. Këto janë zgjedhjet e para në kushte pandemie me protokollet veçanta shëndetësore. Gara kryesore është mes VMRO, DPMN dhe LSDM. Vjojmë tani më gjerësisht. Një 21 vjeçare ka humbur jetën nga Covid-19, ajo është viktima më e re në vendin tonë si pasojë e koronavirusit. Po ashtu humbi jetën në 49 vjetorin e saj, nëna e 7 fëmijëve nga fushkruja punonjëse e një fasonerie, së bashku me 2 humbje të tjera jete shkon në 101 numri i fataliteteve nga koronavirusi në vendin tonë. Ndërkohë, janë regjistruar 85 raste të reja me Covid-19 në 24 orët e fundit. Një 21 vjeçare ka humbur jetën nga Covid-19 në spitalin infektiv. Vajza është pacientja me moshën më të re në Shqipëri që humbi jetën si pasojë e koronavirusit. News 24 mëson se reja kishte disa ditë me temperaturë të lartë në banesën e saj dhe u transportua në gjendje të rëndë në spitalin Covid-1. Një ditë më parë u intubua për shkak të përkeqësimit të gjendjes. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një vajzë e re 21 vjeçare, e cila ndodhej në terapi intensive e intubuar si pasojë e simptomave të rënda të Covid-19. Gjendja e saj u rëndua në mënyrë të menjëhershme si pasojë e tromboembolisë fulminante dhe pavarësisht përpjekjeve maksimale të stafit mjekësor, e reja që vuante nga sindroma metabolik nuk arritu të mbijetojë. Një tjetër humbje tragjike ndodhi në spitalin infektiv, ku një nënë e 7 fëmijëve, ditën që mbushi 49 vjeç, ndroi jetë pasi humbi betejën me virusin. Ministria e Shëndetësisë Mana Sterliu ndau në mëngjes në rrjetet sociale këtë fotografi të trisht, ku duket gruaja në gjendje të rëndë intubuar në terapi intensive me një buqet trëndafilash dhuruar nga motra dhe 7 fëmijët e saj. E shtrenjta jon, edhe 100 vjeç, shkruhet në pusull. Por pas pak orësh, fatkeqësisht, gruaja që ishte punojëse një fasonerie në Kruj, ku dyshua se u infektua ndroi jetë.
Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, jetën e kanë humbur në 24 orët e fundit edhe 2 qytetarë të tjerë nga Tirana. Gjatë 24 orëve të fundit e kanë humbur betejën me COVID-19 edhe një qytetare 49 vjeçare nga Kruja, e intubuar në gjendje të rëndë prej 11 ditësh dhe 2 qytetarë 56 dhe 67 vjeçar nga Tirana të intubuar, të cilët nuk e kanë fituar dot betejën me virusin e rrezikshëm. Sa kaq po shtohen infektimet në radhët e bluzave të bardha, ku një tjetër infermier i spitalit të Pogradecit ka rezultuar pozitiv me Covid. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar 85 të infektuar të rinj, ndërsa situata mbetet serioze në spitalin Covid-1, ku 12 pacientë janë në terapi intensive dhe 4 prej tyre janë intubuar në gjendje të rëndë. Situata paraqitet shumë serioze. Aktualisht janë të shtruar 88 pacientë, 12 prej tyre janë në terapi intensive dhe 4 janë të intubuar dhe gjendja e tyre është shumë serioze. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 361 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 85 raste pozitive. Ministria e Shëndetësisë ju bën thirrje qytetarëve të vendosin detyrimisht maskat në ambientet e mbyllura dhe të ruajnë distancën për të frenuar përhapjen e virusit. Ndërkohë, burime për News 24 bëjnë të ditur se sot në mëngjes në spitalin infektiv ka ndruar jetë edhe një 42 vjeçar, i ndjeri pësoi komplikacione në mushkëri sot në mëngjes dhe mjekët nuk arritën ta mbajnë në jetë. Mësohet se imazheria e konstatoi të prekur nga virusi, ndërsa pas kryerjes tamponit kishte rezultuar negativ për COVID-19. Pacienti kishte probleme me mushkërit dhe ishte kuruar një vit më parë në sanatorium. Vdekja e tij nuk u bë publike sot nga Ministria e Shëndetësisë, e cila besohet se do ta njoftojë nesër në përditësimin e informacionit për situatën Covid në vendin tonë. Për të parandaluar përhapjen e koronavirusit, qeveria vendosi të bëjë të detyrueshme vendosjen e maskave mbrojtëse në çdo mjedis të mbyllur. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se për shkelësit do të ketë gjoba. Nëpërmjet vendimit të sotëm të qeverisë, aktit normativ, detyrimi për përdorimin e maskave jo mjekësore, barierave mbrojtëse, për mbrojtjen ndaj transmetimit të COVID-19 do të jetë detyrim për çdo qytetar, në të gjitha ambientet e mbyllura, në të gjithë administratën publike dhe jo publike, në transportin publik, në të gjithë qendrat tregtare, dyqanet, të gjithë supermarketet, tregjet, njësitë e shërbimit, zyra, shkallë pallati, ashensor e të tjerë. Në rast të mos respektimit të këtij detyrimi, Policia e Shtetit, Policitë Bashkiake, strukturat e inspektorateve shtetërore do të penalizojnë me gjobë shkelësit. Kryeministri Edi Rama ka bërë të qartë se mazhoranca nuk do të heqë dorë nga paketa e ndryshimeve kushtetuese. Në konferencën për mediat, kreu i qeverisë u përgjigje dhe deklaratës së numrit 2 të grupit të CDU-CSU-s. Qëndrimin e Vadeful e konsideroi zhgënjyes në planin etik, të nxituar në planin institucional dhe zhbalancues në atë politik. Edi Rama vijon të mbetet stoik në mbështetje të ndryshimeve kushtetuese për kryeministrin kuvendi është sovran dhe ka legjitimitetin për të rishikuar ligjin themeltar të shtetit. Reagimi erdhi pas deklaratës së një ditë më parë të zëvendës kryetarit të grupit CDU-CSU-s në Bundestagun gjerman, Johan Vadeful. Rama ju përgjigja është për duke thënë se deklarata e Vadeful ishte zhgënjyese në planin etik, e nxituar në planin institucional dhe është balancuar në atë politik. Zoti Vadeful është pa diskutim një mik shumë i mirë i Lulzim Bashës dhe një mik i mirë edhe imi personalisht. Deklarimi i djeshëm nënçmon Parlamentin e Shqipërisë duke trajtuar si të ishte një noter pa drejt fjale i një marrëveshje e cila me patjetër duhet zbatuar. Por ajo marrëveshje nuk mund të jetë kusht për ta ndaluar Parlamentin të shkojë përtej saj. Ky është nxitimi në planin institucional. Në planin etik, deklarimi i mikut ton, Johan Vadeful, ishte zhgënjys, sepse nuk mund të flitet me të dëgjuar, po duhet flitet me fakte të verifikuara. Në planin politik, deklarimi është shumë i zhbalancuar, sepse thjesht mban krahun e opozitës jashtë parlamentare dhe nuk e ndihmon mirë kuptimin parimor mes të gjitha palëve
mbi këtë temë me rëndësi të veçantë. Në leximin që bën, Rama mbetet i bindur se ndryshimet kushtetuese nuk i ndalojnë koalicionet parazgjedhore. Koalicionet as nuk do të ndalohen dhe as nuk mund ndalohen. Ato thjesht duhet edhe të jenë si në çdo vend të Europës, ku partitë kanë lirinë, vetë drejtën të grupohen dhe të paraqiten me kandidatët e tyre, siç bën CDU-ja e zotit Vadeful me partinë si motër CSU. Si mundet të ndalohet diçka e tillë? As nuk na ka shkuar në përmend. Kryeministri thotë se mazhoranca socialiste gjendet përballë tre opozitave, atë parlamentare, jashtë parlamentare dhe opozitës presidenciale. Në përgjigje të deklaratës së presidentit Ilir Meta, i cili argumenton se kuvendi përbëhet vetëm nga 82 deputet legjitim, Rama tha se me këtë logjik, jo vetëm ndryshimet kushtetuese, por as reforma zgjedhore nuk mund të kalojë. Nëse janë vetëm 82, po marrveshjen si të votojmë. Të votojmë do të marrveshje, që presidenti e ka përshëndetur dhe që pëlqen ai shumë. Si e votojmë këtë? Kush e përgjigje për këtë? Apo është si qershit e Nastradinit, ka qershit mira dhe ka qershit pangrëndshme sipas Oreksit. Presidenti është ndryshe në këtë pikë nga Besoni, nga Lulzim Basha. E njeh shumë mirë aritmetikën. Lulzim Bashës Rama ju përpoqti tregoi kufijt. Shefi ekzekutivit tha se Partia Socialiste do të votojë reformën zgjedhore sipas marrëveshjes së 5 qershorit, por paralajmëroi Kreun Demokrat teksa përdori tone kërcënuese, kur tha se Partia Socialiste nuk merret peng e as nuk shantazhohet nga askush. Nëse Lulzim Basha mendon që marrëveshja është hedhur në kosh, dhe nëse ai vërtet nuk e do më marrëveshjen, ka një mënyrë shumë të thjeshtë për të provuar që marrëveshja ekziston. Ta heqim, të depolitizojmë administratën zgjedhore, të bëjmë edhe 2-3 ndryshime tjera që ne i donim, ata si donin, dhe unë mendoj që do t'i bënim mirë vendit. E kundërta është e vërtet. Marrëveshja është aty dhe ne do ta mbështesim deri në fund. Rama tha se po të ishte në vend të Bashës do të kërkonte me ngul marrëveshjet. E për këtë me ironi tha se do të ishte gati për një marrëveshje në president, të cilën e konsideroi se elite opozitës. Kryeministri refuzoi pretendimet se qëndrimet e tij kërcënojnë integrimin evropian. Ai tha se në asnjë moment nuk është kërkuar nga Bashkimi Evropian që marrëveshje politike të kënaqë Lulzim Bashën, por kalimin në një reforme zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-dir. Presidenti Ilir Meta thiri sot në një takim kreun e opozitës me të cilin diskutuan për penalizimin që do të ketë Shqipëria në procesin e integrimit në kushtet e prishjes së marrëveshjes së 5 qershorit. Për Bashën, përgjegjësia është personale, ndërsa Meta deklaroi se marrëveshja e 5 qershorit duhet miratohet pa vonesa. Miratimi i ndryshimeve kushtetuese në Komisionin e Ligjeve me perspektivën e votimit në Kuvend ka trazuar edhe një herë situatën e brisht politike në Shqipëri. Presidenti Ilir Meta thiri në takim kreun e opozitës Lulzim Basha, ku ky i fundit u shpreh se nëse parlamenti miraton ndryshimet në kushtetut, kjo do të kishte pasoja për integrimin e vendit. Nëse këto ndryshime ndodhin, do bëni vendin e dytë në botë, dhe i pari në Europë, i dytë i pas Rusisë, ku kushtetuta ndryshohet në kohë pandemie, jo për interesat e qytetarëve, po për interesat e kushtetarëve, natyrisht për Partinë Demokratike dhe për Opozitën e Bashkuar, kjo është e papranueshme. Në këtë kuadër do të bëjmë gjithçka që faturën, e cila do të jetë shumë e rëndë, mos ta paguajnë shqiptarët dhe shqiptarët, po ta paguajnë ata që përgjigjen kësaj situate. Po shpresoj dhe besoj akoma se do të ketë njerëz, burra dhe gra arsyeshëm që do të dëgjojnë thirrjet e miqve tanë dhe partnerëve tanë, dhe jo thirrjet e atyre që kanë të merr në zgjedhjet e lira të ndryshme dhe financuar diçka për kushtetin e tyre. Ndërsa kreu i shtetit Ilir Meta bëri edhe një herë thirrje që marrëveshja e 5 qershorit të zbatohet me përpikmëri dhe pavonesa, duke hapur rrugën e zbatimit të 15 kushteve për çeljen e negociatave të anëtarësimit gjatë presidencës gjermane të Bashkimit Evropian. Në të kundërt, çdo nisëm kundër Shqipërisë dhe integrimit të saj evropian do të ketë përgjegjësi personale. Kjo është një moment tjetër reflektimi për gjerimin dhe për të gjithë faktorët e tjerë, për të marrë me gjëra më të rëndësishme që i shërben tonë, që i shërben qytetarëve, jetës tyre, mbrojtjes së jetës tyre, sesa me provokime, të cilat do të kishin pasojë të menjëhershme për Shqipërinë,
por që kursësi nuk do ta shkatërronin dot takën europiane të Shqipërisë, por natyrisht përgjegjësia që në politikë është edhe individuale. Një rast tillë asnjë drejt përgjegjëse nuk do të kishte vënë në takën europiane të Shqipërisë, e cila edhe nëse vëmë disa muaj është pa diskutueshme. Një detaj që ra në sy ishte se kreu i shtetit e priti Bashën në sallën ceremoniale VIP të presidencës, në një ambient ku ai pret zakonisht presidentët apo kryeministra, dhe është hera e parë që në këtë sallë pritet një kryetar partie. Kazment Bardhi i përgjigjet Ramës duke përdorur si argumente ndryshimet në kodin zgjedhor të miratuar me konsensus në Këshillin Politik sipas marrëveshjes së 5 qershorit. Bardhi thot se Partia Socialiste ka rënë dakord dhe ka firmosur që jo vetëm të vazhdohet me koalicionet parazgjedhore, por gjithashtu që një parti politike pjesë e një koalicioni parazgjedhor të paraqesë listën e vet të veçantë. Neni 68 i Kushtetutës aktualisht parashikon se kandidatët për deputet paraqiten në nivel zone zgjedhore nga partitë politike, koalicionet zgjedhore të partive politike, si dhe nga zgjedhësit. Pra parashikimi aktual për koalicionet në kushtetut është shumë i qartë. Çfarë bën Edi Rama me ndryshimet kushtetuese të miratuara dje nga Komisioni i Ligjeve? E zhduk termin koalicione dhe riformulon enin 68 të kushtetutës si më poshtë. Kandidatët për deputet paraqiten në nivel zone zgjedhore nga partitë politike ose nga zgjedhësit. Kjo ndërhyrje e një anshme në kushtetut shkel marrëveshjen e 5 qershorit. Faktet gjendjen në draftin e dakordsuar mes palëve dhe të depozituar për miratim pa ndryshime në Kuvendin e Shqipërisë. Drafti i dakordsuar dhe firmosur nga palët, që Edi Rama thotë se do ta miratoj pa ndryshime, parashikon se partitë pjesëtare të koalicionit garojnë me lista shumë emërore të veçanta. Pra marrëveshja jo vetëm lejon koalicionet parazgjedhore, po u jep mundësinë partive politike brenda një koalicioni të garojnë me lista të veçanta. Këto janë faktet që tregojnë se Edi Rama gënjen. I tmerruar nga zgjedhjet dhe rotacioni i pashmangshëm me prishjen e marrëveshjes 5 qersorit, ai po kërcënon rënd stabilitetin e vendit dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë. Opozita e bashkuar mbështet plotësisht qëndrimet e qarta të sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo, përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell, komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi dhe Bundestagut, dhe rikonfirmon se i qëndron plotësisht kodifikimit pa asnjë ndryshim të dakordësisë së 5 qershorit. Më herët, opozita parlamentare nuk votoi ndryshimet ligjore të parashikuara në marrëveshjen e 5 qershorit, të cilat u miratuan pa konsensus në Komisionin e Ligjeve. Myslim Urrizi kërkoi që mazhoranca të vendosë se me këtë do të shkojë më 30 korrik. Ndryshimet ligjore të parashikuara në marrëveshjen e 5 qershorit u miratuan në Komisionin e Ligjeve vetëm me votat e mazhorancës, kurse opozita parlamentare ishte kategorikisht kundër. Në parim jam kundër nëse nismetari ose përpiluesi i këtij drafti është zoti Gjiknuri. Unë me partinë time kemi një 2 vjet që protestojmë kundër zgjedhjeve të menaxhuar nga zoti Gjiknuri dhe çunat problematik. Nëse kjo është e opozitës jashtëparlamentare bashkë me ortakun zoti Gjiknuri, unë nuk besoj që është e ligjshme, pasi kuvendi i ka të qarta kur vjen lëvizje, ligjërisht. Unë e kuptoj shumë mirë gentilesën tuaj që doni edhe të respektoni marrëveshjen me si vëllezërit tuaj, edhe keni votuar dje në sinkron me kërkesën e kolegëve tuaj të opozitës që kanë kërkuar ndryshime kushtetuese. Më kujtohet kënga mirë me vjerrin, mirë me burrin, llafi mirë s'but dhe gurin. Ulsi, ka koha që deri në datë 30, i nga këta duhet ta ndani, o me vjerrin, o me burrin, ulsi, se me të dy e shoh që s'u nxe krevati. Jam parimisht për një kod zgjedhor të
azhurnuar në frymën e ndryshimeve të reja kushtetuese që sapo kemi kaluar dje me konsensus plot të gjithë anëtarëve pjesëmarrës të Komisionit Ligjeve dhe të Këshillit Legjislacionit. Ndërkohë, sipas Damian Gjiknurit, ndryshimet ligjore reflektojnë kërkesat e opozitës jashtëparlamentare. Në kod po të shikoni ja reflektuar të gjitha kërkesat e opozitës jashtëparlamentare, mendoj që thutja e identifikimit elektronik është një arritje e mirë, e cila nuk i shërben një apo disa partive, i shërben të gjithëve, por mbi gjitha i shërben administrimit të rregull zgjedhor, pasi procesi bëhet më i thjeshtë, eliminohen regjistrat me letër, ku zgjedhësit firmosin, dhe eliminohen shumë procese tjera, njëkohësisht krijon një integritet më të madh për sa i përket identifikimit votuesve dhe nesër kontrollit mbi këtë proces. Mazhoranca nuk i ka 84 votat e nevojshme për miratimet e ndryshimeve ligjore të marrëveshjes së 5 qershorit dhe pas deklarimit të votës kundër të opozitës parlamentare, nuk dihet se cili do të jetë fati i dokumentit të firmosur në rezidencën e ambasadës amerikane. Agron Duka, kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, deklaron se miratimi në seancë plenare ndryshimeve kushtetuese duhet ndalur me çdo kusht. Sipas tij duhet përdorur çdo formë reagimi, duke nisur nga protestat apo edhe lobigjet ndërkombëtare. Sipas Dukës, ndryshimet kushtetuese s'mund të bëhen me opozitën parlamentare, e cila gjatë gjithë kësaj kohe zbaton vetëm porositë e Ramës. Alati Lulzim Bashës, Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste, kërkon që të ndalohet me çdo kusht miratimi në kuvent i ndryshimeve kushtetuese. Duka shkon deri në përdorimin e të gjitha formave të reagimeve, si protestat apo lobimit tek ndërkombëtarët për të ndaluar ndryshimet. Kjo është çudi që ka bërë. Pa llogarit pastaj që do ketë një reagim para popullor, mendoj unë. Bashës do t'i them këtë. Ne nuk mund të ekzistojmë më si politik nëse e lejojmë të bëjë këtë si doj vetë. Patjetër që të gjitha format e reagimeve, duke filluar nga protestat, nga lobimi me ndërkombëtarët, nga gjykata kushtetuese, gjykat nga Venecia, kudo qoftë, ne duhet të bëjmë ç'është e mundur që kjo të mos kalojë. Thash, jo vetëm që na këtë nuk e mshehun, jo vetëm që neve na bjen dëshmi interesat tona politike, po kjo është dëshmi interesat e Shqipërisë. Edhe këtë nuk po themi ne. Këtë po e thonë njerëz shumë të rëndësishëm të politikës botërore apo. Sipas kryetarit të Partisë Agrare Ambientaliste, hapja pjesërisht e listave është një skenar mashtrimi, duke argumentuar se në të vërtet kandidatët për deputet do i vendosin kryetarët e partive. E gjitha kjo lojë sipas tij është për të hequr koalicionet parazgjedhore. Kjo nuk është realisht listat hapura. Se nëse më pyet mua a je për listat hapura, unë kam ka 10 vjet që them listat hapura ose një sistem me element magjoritar. Po jo ti bën një marrëveshje me forcën kryesore politike që është jashtëparlamentare, pra e pranon këtë peshën specifike të PD-s, edhe nga ana tjetër, masi marron këtë marrëveshjen, ndryshon kushtetutën me ato që kanë ardhur 15 dhe 16 nga lista e PD-s. A ka logjik këtu? Tu s'ka fjalë logjike. Kjo është pabesie. Nëse ti ke bërë marrëveshje, ti detyron ti në shto se marrëveshje. Si mund të ush pastaj me këtë tallën që thonë që ligjo, marrëveshjen e aprovojmë, pa aprovojmë ndryshimin kushtetues vetë. Çdo të thonë kjo. Këto dy janë në vend, këto kanë lidhje organike. Si mund të shosh sistemin ti kur këtu çka ke bodi, vetëm për identifikim biometrik mbet atje? Edhe për financimin e partive politike? Agron Duka shprehet se nuk mund të ketë një marrëveshje për ndryshimet kushtetuese me opozitën parlamentare, të cilët sipas tij nuk përfaqësojnë asgjë, por veç po përdoren nga Rama në parlament për qëllimet e tij. Si mund të bëhen ndryshime kushtetuese me mbetjet që kanë ardhur nga listat e PD-s? A ka fuqi ky parlament me 122 vet në një kohë të kufizuar të bëjë ndryshime esenciale kushtetuese? Për mua kjo çon vetëm ujë në mullinë e Ramës. Çfarë ka thonë Rama, motamo, i ka marrë qenim kamarieri, i ka çuar kuzhinjeri edhe na ka pruar me hongret. Aleati i PD komentoi edhe deklaratën e nënkryeitarit të CDU-CSU-s në Bundestag, Vadepul. Sipas Dukës, ky është një alarm i fortë që vën në rrezik integrimin e Shqipërisë në BE. Ai në fund fare thotë me një shprehje që të rënqet mish, thotë nuk e meritojnë shqiptarët këtë. Ç'është kjo punë? Thjesht se duhet me ne tim pushtet. E po në modë se po mbyllën procesin e integrimit, por ne kemi kaq vjet që ndërrojmë. Shqyqyqi erdhi dita që fundit ne të integrohemi në BE. Ai thotë nëse ti e bë këtë, në mënyrë absolute do të mbyllen portat. Rama që ishte në opozitë në 2012 dhe Rama sot në qeverisje kanë qëndrime të ndryshme përsa i përket ndryshimeve kushtetuese
të njanshme. Sipas LSI-s, kjo përplasje qëndrimesh mes dy individëve ndodh për shkak të pushtetit që Rama kërkon të mbajë me çdo kusht. Frika e tmerrshme nga e humbjes pushtetit dhe humbja e sigurt e pushtetit e detyron Edi Ramën ti kundërvihet atij Edi Ramës një 8 vjet përpara, e të thot saktësisht të kundërtën sot. Po sot ky mund të ndryshojë në mënyrë të njanshme. Ky sot mund ta shkelë kushtetutën. Ky mund të bëjë ç'të doj. Klima politike është më e tensionuar se kurrë. Distancimi, polarizimi politik për shkak të tij është i jashtëzakonshëm. Kriza ekonomike politike shoqërore më e rënda se kurrë. Megjithatë, Edi Rama kërkon të bëjë ndryshime kushtetutëse të njanshme. Dhe është në një betejë dhëm për dhëm. Ky Edi Rama i sotëm me atë Edi Ramën e vitit 2012. Ju lutem, ndiqeni pak sekonda edhe një herë këtë video dhe fiksoni fort memorien tuaj. Spari nuk mund ta ndryshojmë kushtetutën copa, edhe në gusht, edhe në shtator, sikur po arnojmë me nget maf mëndët e një xhakete të ngabit. Së dyti, nuk mund të gjejmë konsensusin për ndryshimin e kushtetutës në një klimë të ngarkuar, me akuza dhe shtifjen e opozitës, që synojnë të krijojnë një perceptim skandalos se problemi në Shqipëri nuk qen nga korrupsioni i rrënqethës në qeverisjen e tyre 7 viteve. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka bëri thirrje që të vijojë fryma e dialogut për marrëveshjen e arritur në 5 qershor për reformën zgjedhore si një kusht që Shqipëria duhet ta përmbush për antarësimin e Bashkimit Evropian. Teksa ftoi parlamentin ta miratoj, Soreka tha se ndryshimet kushtetuese për listat e hapura dhe koalicionet parazgjedhore janë jashtë kërkesave të OSBE-ut dirit. Bashkimi Evropian kërkon që fryma e dialogut për marrëveshjen e arritur në 5 qershor për reformën zgjedhore të vijojë dhe fton parlamentin që ta miratojë atë. Nga Kanina, ku zhvilloi një vizitë, ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton Luigi Soreka tha se reforma zgjedhore është një kusht që Shqipëria duhet ta përmbush plotësisht për antarësim në Bashkimin Evropian. Siç e dini, Bashkimi Evropian e ka mirëpritur marrëveshjen politike të arritur më 5 qershor. Ka qenë një marrëveshje e rëndësishme, një proces gjithëpërfshirës. Tashmë është thelbësore që kjo marrëveshje të miratohet shumë shpejt. Kjo është përparësia, prioriteti, sepse marrëveshja parashikon edhe iniciativa si krijimi i Komisionit Qendror, po ashtu edhe çështje të tjera që janë shumë të rëndësishme. Prandaj ne ftojmë parlamentin që ta miratojë këtë marrëveshje shpejt. Reforma zgjedhore është një kusht kyç për të filluar negociatat e antarësimit. Ka qenë diçka e bërë e qartë edhe në përfundim të Këshillit në mars të vitit 2020. Pa këtë Shqipëria nuk mund të fillojë konferencën e parë ndërqeveritare. Si kusht duhet përmbushur patjetër. Sipas Sorekës, ndryshimet kushtetuese për listat e hapura dhe koalicionet parazgjedhore janë jashtë kërkesave të OSBE-ut dir për reformën zgjedhore. Dialogu gjithëpërfshirës mbetet rruga që duhet ndjekur sipas diplomatit të Bashkimit Evropian. Ne kemi parë që janë bërë disa propozime shtesë, të ashtu quajturat ndryshimet kushtetuese për sistemin zgjedhor. Këto nuk janë pjesë të rekomandimeve të OSBE-ut dirit, janë jashtë tyre. Ne kemi parë që sipas orientimeve të Këshillit të Venecias dhe OSBE-s, këto ndryshime për sistemin zgjedhor kërkojnë që të bëhen konsultimet e duhura. Ne padyshim e njohim rolin e parlamentit për sa i përket miratimit të elementeve shtesë të reformës zgjedhore në lidhje me sistemin zgjedhor. Ne inkurajojmë të gjitha palët e përfshira që të vazhdojnë diskutimet, dialogun dhe me të njëjtën mekanizëm gjithëpërfshirës që u tregua gjatë miratimit të marrëveshjes së datës 5 qershor për reformën zgjedhore. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka zhvilloi më herët një takim me kryetarin e Bashkisë së Vlorës Dritan Leli. Ai ritheksoi mbështetjen e vendit të tij për integrimin e Shqipërisë dhe premtoi vijimin e investimeve për Vlorën, siç e cilësoi një qytet ndërkombëtar. Një 16 vjeçare shqiptare u gjetë pa jetë mëngjesin e kësaj hëne në komunën e Trikalës në Greqi. Ishte motra binjake viktimës që kontaktoi me policinë pasi nuk kishte folur me të që nga e marta në mbrëmje kur kishte dalë për një shëtitje. 16 vjeçaria u gjetë vdekur në pyll pranë kishës
me lëndime në fytyrë dhe në pjesë të ndryshme të trupit. 16 vjeçaria është me origjinë shqiptare dhe jetonte në qendër të Trikalës me familjen e saj. Në prangat e policisë nuk ka rënë asnjë person për ngjarjen, ndërsa pista e hetimit deri tani mbetet familje dhe rrethi i ngushtë familjar i vajzës. Gjithashtu nuk përjashtohet edhe pista e vetvrasjes, pasi në kish është vendosur një shkallë që arrin deri në çati dhe detajet e ekspertizës tregojnë se goditjet mund të jenë shkaktuar si pasojë e rënjes nga lartësia. Dëshmit kontradiktore të Adiola Lakrës, 26 vjeçaria që nxori në prit hekuran Billën për hetuesit, janë provë që e fajsojnë atë. Ajo ka dhënë 2 deklarata lidhur me telefonin e saj, kur tha se e shiti dhe më vonë se e theu nga dëshpërimi për vrasjen e hekuran Billës. Zbulohen detajet e reja dhe prova që rëndojnë pozitën e Adiola Lakrës. Vajzës që dyshohet se u përdor si karen dhe nxori në prit hekuran Billën, ishte dënuarin që u qullua për vdekje me 19 plumba në zonën e komunës së Parisit, mbrëmjen e 11 qershorit. Sipas prokurorisë, vajza zhduku telefonin nëpërmjet të cilit komunikonte prej muajsh me 40 vjeçarin, me të cilin kishte krijuar lidhje intime. Hetuesit kanë dyshime se në këtë mënyrë ajo tentoi të zhdukte provat. Unë kam patur në përdorim atë ditë një celular të markës iPhone X10 me ngjyrë gold. Në atë telefon kam patur të regjistruar 2 numra, njërin në WhatsApp dhe tjetrin për të kryer thirrje. Me hekuran Billën komunikimet i bëja në rrjetin WhatsApp, por nuk më kujtohet numri. Aparatin telefonik me të cilin komunikoja me hekuranin e kam shitur diku rreth 2-3 ditë pas ngjarjes tek dollari në qendër të qytetit. Nuk mbaj mend se në emër të cilit person ka qenë i regjistruar ai numër, por di që e kam përdorur rreth 1 vit e gjysmë, ndërsa numrin tjetër e kam patur të regjistruar në emrin tim. Por edhe kësaj dëshmie 26 vjeçaria nuk i ka qëndruar deri në fund. Në seancën e 2 të marrjes në pyetje, ajo ka ndryshuar version duke deklaruar se telefonin e kishte thyer nga dëshpërimi, pasi mësoi lajmin e vrasjes së të dashurit të saj. Unë ndodhesha në një qendër tregtare bashkë me shoqen time Stella, mbi emrin e së cilës nuk e di. Kur Lani më mori në telefon dhe më kërkoi të takoheshim, i thash po. U ktheva në shtëpi rreth orës 20:30 të mbrëmjes. Hekurani më telefonoi përsëri dhe më tha se do vinte të më merrte tek komuna e Parisit. Mora taksi dhe u nisa. Kur mbërrita te rreth rrotullimi i komunës së Parisit, i shkrova hekuranit, por ai nuk më ktheu përgjigje. Pa arritur te qendra Kristal, pash shumë makina policie të cilat lëviznin me shpejtësi dhe pash lajmet se ishte vrarë një person. Në telefon kam parë automjetin e Lanit dhe aty mësova se ai ishte vrarë. Jam kthyer sërish me të njëjtën taksi dhe kam shkuar në shtëpinë time. Telefonin me të cilin komunikoja me Lanin e kam thyer cop-cop nga dëshpërimi. Për hetuesi, dëshmitë e menaxheres së një hoteli në Golem, pronë e familjes Lakra, nuk janë të besueshme. Kjo sepse ajo jo vetëm është kontradiktore në çfarë deklaron, por ndërkohë pretendon se nuk mban mend as numrat e saj të telefonit. Në këtë pikë hetuesit kanë dyshime të forta se ajo tentoi të zhdukte gjurmët duke mos dorëzuar celularin që komunikonte me ish të dashurin e saj hekuran Billa. E dyshimt për grupin e hetimit është edhe fakti që ajo ka lejuar ish të dashurin Sebastian Mali, i arrestuar si bashkëpunëtor në vrasjen e ish të dënuarit, që t'i dërgonte ftesë hekuran Billës nga Instagrami i saj. Adiola Lakra ka mohuar të ketë nxjerrë në prit Kuksianin Billa, por nuk ka mundur ta bindë drejtësinë ta lërë të lirë, pasi edhe gjykata e apelit e konfirmoi 2 ditë më parë masën e arrestit me burg për të. Si dyshuar kryesor për vrasjen hekuran Billës është arrestuar Viktor Marku. Krimi dyshohet të ketë ndodhur për motive gjakmarrje, pasi 40 vjeçari kishte vrarë në 2006 në Angli Prel Markun, vëllain e të arrestuarit Viktor Marku. Një sasi tritoli ka shpërthyer pranë banesës së 22 vjeçarit Eraldo Koçja në Fushkruj. 22 vjeçari njoftoi policin për shpërthimin e tritolit të vendosur në portën e jashtme të oborrit në lagjen Magaze. Fatmirësisht, si pasojë e shpërthimit, u shkaktuan vetëm dëme materiale duke mos lënduar anëtarët e familjes Koçja, 2 prej të cilëve ndodheshin në banesë. Ende nuk dihen autorët dhe shkaqet e vendosjes së tritolit por familja Koçja. Mësohet se zotëron një servis ku edhe janë të punësuar. Gjithashtu ata nuk njihen për njerëz konfliktual dhe problematik për policin. Një plagosje me armë zjarri ka ndodhur mesditën e kësaj të mërkure në fshatin Bujan të Tropojës.
Shtetasti me inicialet RB në afërsitë të banesës ka plagosur me armë zjarri pistolet komshiun e tij. Shtetasin me inicialet AH, punonjës policie i komisariatit të Tropojës, i cili në momentin e ngjarjes ishte jashtë shërbimit. Sipas policisë, ngjarja ndodhi nga një konflikt i çastit për motive pronësie dhe nuk ka lidhje me detyrën e efektivit, ndërsa ky i fundit ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia ka nisur kërkimet për arrestimin e autorit të plagosjes. Ministri i Brendshëm Sandër Lesha, Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj dhe prokurori i përgjithshëm Olsian Çela afirmosën memorandumin e bashkëpunimit që ka në fokus rritjen e efektivitetit në hetimet që lidhen me pastrimin e parave, financimin e terrorizmit, krimet financiare dhe sekuestrimin e konfiskimin pa ashtu të aseteve kriminale. Bashkëpunim ndërinstitucional për intensifikimin e luftës kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit. Ky është thelbi i memorandumit që u nënshkrua këtë të mërkur nga prokurori i përgjithshëm Olsian Çela, Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj dhe Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj. Memorandumi ka në fokus rritjen e efektivitetit në hetimet që lidhen me pastrimin e parave, financimin e terrorizmit, krimet financiare dhe sekuestrimin e konfiskimin e aseteve kriminale. Kreu i prokurorisë së përgjithshme, Olsian Çela, tha se fokusi i kësaj marrëveshjeje do të jetë konsolidimi i linjave të komunikimit mes institucioneve. Unë vlerësoj se këto masa do të ndikojnë gjithashtu në uljen e nivelit të informalitetit në ekonomi, çka në fakt do të përbëjë një hap përpara edhe në drejtim të performancës së institucioneve, agjencive ligjzbatuese në drejtim të fushës sekuestrimit dhe konfiskimit të aseteve kriminale, duke qenë se ka qenë themra e akilit niveli i lartë i informalitetit në ekonomi për sa i përket suksesit në këtë fushë. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj tha se policia ka sekuestruar një sasi rekord prej 100 milion euro asete ekonomike me origjinë nga krimi në vitin 2019, por problemi është sa prej këtyre pasurive konfiskohen me vendim të formës së prerë. Ne kemi arritur të sekuestrojmë pra një volum që shkon tek 100 milion euro. Është një rekord historik. Problemi mbetet se sa kjo shifër do të materializohet në fund përmes vendimeve të formës së prerë. Besojmë që ky memorandum është një kontribut i shtuar dhe besojmë do të përbëjë një vlerë të shtuar në angazhimin tonë ndërinstitucional në luftën kundër krimit të organizuar. Leshaj bëri me dije se policia e shtetit po investon për të rritur nivelin e burimeve njerëzore të angazhuara në këtë luftë. Qytetarët e Maqedonisë të Veriut janë drejtuar kutive të votimit për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre për përbërjen e re të kuvendit. Këto janë zgjedhjet e para në kushte pandemie me protokolle të veçanta shëndetësore. Gara kryesore është mes VMRO, DPMNE dhe LSDM. Në kushte pandemie si asnjëherë më parë, qytetarët e Maqedonisë së Veriut janë drejtuar qendrave të votimit për të zgjedhur përbërjen e re të parlamentit. Të drejtë vote kanë 1.814.263 banor, të cilët do të zgjedhin 120 deputetët të kuvendit, apo nga 20 në çdo njërin nga 6 njësitë zgjedhore, sipas sistemit proporcional me lista të mbyllura. Sipas Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, procesi i votimit ka nisur në orën 7 dhe do të mbyllet në orën 21 apo 2 orë më shumë se në ciklet e kaluara zgjedhore, për shkak të vlerësimit se procesi mund të jetë i ngadalt. Votuesit në pikat e votimit nuk lejohet të futen pa maska dhe dezinfektues të duarve, ndërsa me maska janë edhe anëtarët e këshillave votues. Në garë për të fituar vende në përbërjen e re parlamentare janë 1578 kandidatë të 15 partive politike dhe koalicioneve, por betejë kryesore zhvillohet mes dy partive maqedonase LSDM të ish kryeministrit Zoran Zaev dhe partisë më të madhe opozitare VMRO DPMNE, që drejtohet nga Hristian Mickovski, si dhe dy partive shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim i Ali Ahmetit dhe koalicioni Aleanca Alternativa, që drejtohet nga Ziadin Sela. Në këtë zgjedhje për herë të parë që nga pavarësia e Maqedonisë së Veriut në vitin 1991 u krijua një koalicion parazgjedhor midis një partie maqedonase dhe një partie nga bloku shqiptar, LSDM dhe Lëvizja Besa, të cilat garojnë së bashku në këtë zgjedhje. Fushata zgjedhore u shënua nga premtimet ekonomike për paga dhe pensione më të larta,
projekte në infrastrukturë si dhe mesazhe nacionaliste dhe lëshim pothuajse të përditshëm të regjistrimeve të paligjshme, audio dhe video, në të cilat aktorët politik dyshohet se ishin kapur në biseda të dyshimta për krim dhe korrupsion. Akuzat janë zhvilluar kryesisht nga VMRO dhe LSDM. Bashkimi Demokratik për Integrim në këto zgjedhje doli me idenë se kryeministri duhet të jetë shqiptar, ndërsa opozita shqiptare me moton tash është koha për ndryshim. Ministria e Punëve të Brendshme ka angazhuar rreth 6.000 forca policore për të siguruar mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është marrë në pyetje për të tretën ditë radhazi nga zyra e prokurorisë së posaçme në Hag, pas marrjes në pyetje që zgjati rreth 6 orë. Thaçi nuk foli për mediat, por bëhet e ditur se intervistimi do të vijojë ditën e njëjtë. Pas marrjes në pyetje të hënën, Thaçi tha se është diskutuar për çështje sqaruese teknike dhe për interesimin e prokurorëve për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Presidenti i Kosovës shkoi në Hag me ftesë të prokurorisë speciale, e cila muajin e kaluar njoftoi se më 24 prill ka paraqitur një akt akuzë për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit kundër presidentit Thaçi, kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli dhe disa të tjerëve, emrat e të cilëve nuk janë bërë publik. Bashkimi Evropian ka bërë të ditur se dialogu Kosovë-Serbi do të vijojë të enjte në orën 16. Takimi mes kryeministrit të Kosovës Abdullah Hoti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić do të ndërmjetësohet nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell dhe përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak. Do të jetë ky takimi i parë ku pjesëmarrësit në dialog do të ulen ballë për ballë, pasi takimi i mëparshëm u zhvillua përmes një konference virtuale. Zyrtarët evropian thonë se palët kanë rënë dakord për agjendën e dialogut, por nuk i japin detaje se cilat tema pritet të jenë në rendite. Kryeministri i Kosovës Hoti, ku u shpreh më 12 korrik se vetëm përmes dialogut mund të zgjidhen çështjet me Serbinë. Në këtë proces hym për vetëm një qëllim dhe që është njohja reciproke dhe normalizimi plot i marrëdhënieve mes dy vendeve, tha Hoti. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka, i cili 2 javë më parë rezultoi me Covid, ju ka bërë apel qytetarëve të respektojnë masat për të parandaluar infektimin. Jaka foli edhe për ekonominë e vendit, teksa tha se protokolli i sigurisë i vendosur nga qeveria për bizneset do të ketë një kosto shtesë për ta. 2 javë pasi kaloi një eksperiencë të vështirë në spital dhe në shtëpi, i prekur nga Covid-19, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë Nikolin Jaka ju bën apel të gjithë qytetarëve të bëjnë kujdes për të parandaluar infeksionin me këtë virus. Si njëri që e përjetova dhe e kalova këtë virus, të kemi kujdes, të respektojmë veten njëri tjetrin, por ndërkohë të kemi më shumë besim tek stafi mjekësor, duke u siguruar që jo vetëm shefja e infektivit, zonja Qoma, po gjithë stafi i saj, po bëjnë një sakrificë të jashtëzakonshme për të përballuar me sukses këtë provë. Për shkak të situatës së krijuar nga pandemia, qeveria ka vendosur një protokoll të rrept sanitar për t'u zbatuar nga bizneset. Ja ka thosë se zbatimi i tij ka një kosto për biznesin dhe analiza e përballimit të tyre nga sipërmarrja do të trajtohet nëpërmjet një platforme që do t'i paraqitet qeverisë. Zbatimi i protokollit ka dhe një kosto. Dhe kjo është ajo çfarë ne po mendojmë për të trajtuar me qeverinë, për të parë me shumë kujdes se kush do të përballojë kostot dhe humbjet që shkakton protokolli. Kështu që një analizë e hollësishme do bëhet pas një periudhe 3 mujore, në mënyrë që dalin edhe kostot evidente se kush janë. Ja ka pohon se nëse do të rikthehen masat shtrënguese, pasojat për ekonominë do të ishin të rënda. Është momenti që ne duhet të performojmë ndryshe, sepse pasojat e Covidit janë jashtëzakonisht të rënda për ekonominë tonë dhe një ekonomi e brishtë ka të pamundur që të mbaj këto pasoja në qoftë se ne nuk reagojmë shpejt për të dalë nga kjo situatë. Për të ardhur në ndihmë biznesit, deri më tani qeveria ka hartuar 2 paketa ndihme, të cilat janë orientuar më shumë në mbështetjen financiare të punëtorëve dhe familjeve në nevojë dhe 2 garanci sovrane për paga dhe kapital pune.
Mbi 1 milion njerëz mund të kenë lënë duhanin në Mbretërinë e Bashkuar të nxitur nga pandemia e Covid-19, sipas një studimi të kryer në Londër. Sipas këshillave të qeverisë britanike, duhan pirësit janë të rrezikuar nga simptoma më të rënda të koronavirusit. Më shumë se 1 milion njerëz mund të kenë hequr dorë nga duhani që prej shpërthimit të pandemisë së koronavirusit në Mbretërinë e Bashkuar, thot një studim i organizatës Aksion për duhanpirjen dhe shëndetin me sedi në Londër. Nga ata që kanë lënë duhanin në 4 muajt e mëparshëm, 41% kanë thënë se ky vendim ishte përgjigje drejt për drejt ndaj koronavirusit. Aksioni për duhanpirjen dhe shëndetin tha se sondazhi është kryer në periudhën 15 prill-20 qershor me një mosër përfaqësuese prej 10.000 personash. Mbi 1 milion duhanpirës mund të kenë arritur të ndalojnë duhanin që prej Covid-19, sëmundja që shkakton koronavirusi, ka goditur Britaninë, por milionat të tjerë kanë vazhduar duhanpirjen, tha drejtoria e organizatës Deborah Arnott. Rreth 7 milion njerëz në Mbretërinë e Bashkuar kanë qenë duhanpirës në vitin 2019. Në një tjetër studim, Kolegji Universitar i Londrës ka konstatuar se më shumë njerëz e kanë lënë duhanin këtë vit deri në qershor se sa në çdo vit tjetër. Sipas këshillave të qeverisë britanike, duhanpirësit mund të jenë më të rrezikuar nga simptomat më të rënda të Covid-19. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kompania Moderna do të zhvilloj fazën e fundit të testit klinik për vaksinën e saj kundër Covid-19. Kjo kompani njoftoi se në fazat e para vaksina kishte qenë e padëmshme dhe se kishte shkaktuar reagim imun tek personat që e kishin kryer atë. Firma bioteknike amerikane Moderna tha se vaksina e saj eksperimentale kundër Covid-19 do të hyjë në fazën e fundit të testimit më 27 korrik. Kjo kompani njoftoi se vaksina që po prodhon ishte e padëmshme dhe nxiti përgjigje imune te 45 vullnetarët e shëndetshëm që morën pjesë në një studim të fazës së hershme. Kompania Moderna tha se synon të regjistrojë rreth 30.000 njerëz për testimin e fazës së tretë që nis më 27 korrik. Qeveria e Shteteve të Bashkuara e mbështet vaksinën e Moderna, se cila së shpejti do të hyjë në fazën e fundit të testimit. 10 vaksina kundër Covid-19 janë në faza të ndryshme të testimit në të gjithë botën. Anthony Fauci, drejtori i Institutit Kombëtar të SBA-s për alergji dhe sëmundje infektive, ka shprehur optimizëm të kujdesshëm se së paku një vaksinë do të mund të zhvillohet deri në fund të këtij viti apo në fillim të vitit 2021. Koronavirusi Covid-19 ka prekur më shumë se 13 milion njerëz në të gjithë botën. Prej tyre, mbi 578.000 kanë humbur jetën dhe mbi 7.3 milion janë shënuar. Vendet më të prekura janë Shtetet e Bashkuara dhe Brazili, që kanë numrin më të madh të infektuarve dhe viktimave në botë. Në Europë, vendi më i prekur është Britania e Madhe. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se po zhvillon bisedime me një vend që sipas tij ka përfunduar vaksinën kundër Covid-19 dhe që u jep atë popullatave të rrezikuara. Shpresojmë që para fundit të vitit mund ta kemi këtë vaksinë. Do të ishte shpëtim për Serbinë dhe ekonominë tonë, është shprehur Vučić duke mos të specifikuar se për cilin vend bëhet fjalë. Së shpejti do ta nënshkruajmë protokollin për bashkëpunim, por nuk mund t'ju them se cili vend është, tha presidenti i Serbisë duke theksuar se Serbia do të jetë ndër 30 vendet e para që mund ta marrë këtë vaksinë, shtoi ai. Vendet e Bashkimit Evropian duhet të nisin më herët një fushat të madhe të vaksinimit kundër gripit për të ulur rrezikun e shpërtimeve në të njëjtën kohë të gripit dhe të Covid-19-s në vjesht, ka paralajmëruar Komisioni Evropian. Zyrtarët e BE-s kanë shprehur shqetësimin se spitalet mund të mbingarkohen nga një numër i madh pacientësh. Komisioni Evropian ka bërë të ditur se vendet e Bashkimit Evropian duhet të nisin më herët fushata më të mëdha të vaksinimit kundër gripit, për të ulur rrezikun e shpërthimit në të njëjtën kohë të gripit dhe të Covid-19 në vjesht. Fushatat për vaksinim kundër gripit normalisht fillojnë në vjesht, por si vjet këshillohet që ato të fillojnë gjatë verës. Zyrtarët e Bashkimit Evropian janë të shqetësuar se spitalet mund të mbingarkohen nga një numër i madh pacientësh, siç ndodhi në kulmin e pandemisë së koronavirusit në Europë gjatë muajve mars dhe prill. Komisioni Evropian po ashtu ju bëri thirrje shteteve që të blejnë më shumë vaksina kundër gripit. Sa kaq, shkencëtarët në Mbretërinë e Bashkuar kanë paralajmëruar se vala tjetër e koronavirusit në dimër mund të jetë më vdekjeprurse,
Sipas tyre, Mbretëria e Bashkuar mund të shohë rreth 120.000 vdekje të tjera nga koronavirusi në dimër. Një grup prej 37 ekspertësh nga Akademia e Shkencave Mjekësore kanë theksuar përmes një raporti se duhen përgatitje urgjente dhe intensive gjatë gjithë pjesës tjetër të korrikut dhe kushtit për të zvogëluar rrezikun për mbingarkesë të shërbimit kombëtar të shëndetit. Në mbledhjen e fundit, qeveria ka ndryshuar ligjin për të ardhurat, duke hequr tatim fitimin për bizneset me xhiro vjetore deri në 14 milion lek në vit. Efektet financiare do të nisin nga 1 janari i vitit të ardhshëm. Ndërkohë, për bizneset që e kalojnë xhiron vjetore prej 14 milion lekësh, tatim fitimi do të jetë 15%. Me ndryshimet, një projektligj tjetër, qeveria ka shtyr procesin e fiskalizimit për transaksionet ndërmjet tatim paguesve dhe organeve publike. Efektet e këtij ligji fillojnë më 1 janar 2021. Për transaksionet ndërmjet bizneseve, efektet e ligjit fillojnë më 1 korrik të vitit të ardhshëm, kurse për transaksionet mes bizneseve dhe qytetarëve, faturat elektronike do të lëshohen nga 1 shtatori 2021. Pas 3 vitesh në pritje, rektori i Universitetit të Tiranës, Mynir Koni, ka firmosur këtë të mërkur diplomat e studentëve të masterit për Fakultetin Ekonomik, pasi listat janë përcjell nga dekani Dhorikule. Por edhe pse u mbyll një problem, një tjetër mbetet i hapur për 1500 studentët e bachelorit, të cilët presin këtë verë të kenë në duar diplomat e tyre. Rektori Koni është në pritje të listave të tyre për të hedhur firmën. Këto janë diplomat e studentëve të masterit të Fakultetit të Ekonomisë së Universitetit të Tiranës të sapo firmosura nga rektori Mynir Koni. 1034 diploma të firmosura tashmë janë gati për të tërhequr nga brezi i studentëve të vitit të 2017-2019. Në bazë të ligjit, listat e studentëve duhet të vinin dhe mbas 3 vjetësh ato erdhën. Në këtë formë, procesi ju kthye ligjshmërisë. Drejtori kurikulave pranë rektoratit Albano Zhapaj tha për News 24 se ndër këto diploma janë edhe 315 karton të masterit të printuar pa autorizimin e rektorit Koni, por tashmë të firmosura prej tij pasi studentët e bën mediatike problemin e tyre. Sot rektori ka marrë një vendim për t'i firmosur këto diploma në kushte ekstreme, kur studentët dhe kërkesat e tyre dhe presioni i tyre vazhdon të jetë konstant. Janë shtypshkruar nga njerëz të pa autorizuar nga rektori në Fakultetin e Ekonomisë, nuk kanë ardhur kur për të printuar dhe të kalojnë të dhënat e tyre nëpërmjet stafit. U mbyll një problem, por një tjetër qëndron ende i hapur. Rektori Koni preti përcillen nga dekani Kule listat e 1500 studentëve të regjistruar të bachelorit për të firmosur diplomat e tyre. Por Zhapaj thotë se studentët që presin të kenë këtë verë në duar diplomat e ciklit të parë nuk duhet të shqetësohen si ata të masterit. Çfarë problemi kanë diplomat e studentëve të bachelorit dhe për sa student bëhet fjalë? Unë mendoj se studentët e bachelorit nuk duhet të shqetësohen. Janë rreth 1500 studentë të bachelorit që do të diplomohen në ditët në vijim, të cilët do të kenë të njëjtin problem me studentët e masterit, që do të thotë nuk janë matrikuluar sipas ligjit dhe listat e tyre nuk rezultojnë të jenë të hyra në rektoratin e Universitetit të Tiranës, ashtu siç e parashikon ligji. Kam bindjen që procesi tashmë është në shinat e ligjshmërisë, kështu që do të vazhdojë në këtë rrugë. Ne kemi dërguar një shkresë jo më larg se dje, ku i kemi kërkuar Fakultetit e Ekonomisë të sjellë listat e të regjistruara për programet bachelor. Shkak për mos firmosjen e diplomave ishte bërë konflikti mes rektorit të Universitetit të Tiranës dhe dekanit të Fakultetit Ekonomik Dhorikule. Çështja arriti deri në atë pikë sa studentët e masterit e çuan çështjen e tyre në gjykat, por brenda pak ditësh ajo filloi të merrte zgjidhje. Rreth 60% e studentëve nuk do të mund të marrin pjesë në zgjedhjet e 30 korrikut për autoritetet drejtuese në universitetet publike. Kjo është bërë me dije nga studentët e Universitetit të Tiranës, të cilët e cilësojnë procesin zgjedhor si të palishëm. Ata thonë se deri tani kandidatët për rektor dhe dekan nuk po realizojnë një fushat të mirëfillt zgjedhore, por mjaftohen me postimet në rrjetet sociale. Në 30 korrik pritet të zhvillohen zgjedhjet për autoritetet drejtuese të universiteteve publike në vend, në një kohë që polemika të shumta po shoqërojnë këtë proces. Studentët e cilësojnë urdhrin e Ministrisë së Arsimit për caktimin e datës së zgjedhjeve si të palishëm dhe kanë ngritur një padi pranë gjykatës administrative për këtë çështje.
Marash Logu, student i Fakultetit të Drejtësisë dhe presidenti i Shoqatës Europiane të Studentëve të Drejtësisë, thotë se asnjë universitet nuk mund të zhvillojë procesin zgjedhor brenda 30 ditësh dhe shton se anëtarëve të Komisionit Institucional të Zgjedhjeve pranë Universitetit të Tiranës u ka mbaruar mandati e si rrjedhoi veprimet që ata ndërmarrin nuk mund të jenë legjitime. Është e papërgjeshme që të organizosh zgjedhje në kushtet kur jemi në kulmin e pandemisë. Urdhri i Ministrisë së Arsimit, duke qenë i pa konsultuar me konferencën e rektorëve, është një urdhër që ka dalë në kundërshtim me ligjin për arsimin e lartë. Zhvillimi i gjithë procesit zgjedhor brenda një afati një mujor i fut të gjitha universitetet publike në një situatë paligjshmërie. Kemi ngritur një padi në gjykatën administrative të shkallës parë Tiranë, ku kemi kundërshtuar ligjshmërinë e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve. Ky komision i ka mbaruar mandati. Gjykata administrative e Tiranës vendosi që mos të marrë një vendim me 10 korrik, duke lënë gjithë situatën pezull. Studentët e Universitetit të Tiranës theksojnë se zhvillimi i zgjedhjeve në këtë datë përjashton 60% të studentëve nga e drejta ligjore për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Rrethanat dhe situata ku jemi nuk lejon pjesëmarrjen e nxënësve në këtë proces, studentët nuk do jenë përfaqësuar. Me 30 korrik, shumica e studentëve do t'i kemë përmbyllur detyrimet e tyre nëpër universitetet dhe atë 60% i studentëve nuk do të jenë auditore. Por, apo zhvillohet një fushat zgjedhore për drejtuesit e universiteteve publike? Studentja Jona Voci thot se kandidatët për rektor apo dekan nuk po zhvillojnë një fushat të mirëfillt, por mjaftohen me postimet në rrjetet sociale. Nuk ka asnjë fushat që po zhvillohet, tafi akademik i papërgatitur, studentët po kaq të papërgatitur, është një situatë kaotike. Nuk mund të pranojmë që ato të zgjidhen dhe të drejtojnë universitetet për 4 vite vetëm anë të disa postimeve në Instagram apo në Facebook. Pak ditë më parë, rektori i Universitetit të Tiranës Minur Koni, përmes një shkresë zyrtare, ka deklaruar se universiteti nuk mund të zhvillojë zgjedhjet për autoritetet drejtuese për shkak të kaosit të shkaktuar nga 5 anëtarët e Komisionit Institucional të Zgjedhjeve. Objektet kulturore dhe zona turistike të Beratit do të promovohen në një formë të veçantë. Në to do të mbahen mbledhjet e Këshillit të Qarkut të Beratit, në mënyrë kjo e veçantë që është zgjedhur edhe për të respektuar masat ndaj Covid-19. Skalaja e Beratit ishte objekti ku mbajt mbledhja e parë. Në një formë të veçantë, në ambientin e jashtëm të kalasë së Beratit, u mbajt mbledhja e radhës së Këshillit të Qarkut për të respektuar masat ndaj Covid-19 dhe gjithashtu si një mënyrë për të promovuar bukuritë natyrore dhe zonat turistike të qytetit. Kreu i Këshillit të Qarkut të Beratit, Donald Molishti, u shpreh se takimet e radhës do të mbahen në objekte të tjera kulturore të zonës për të promovuar vlerat e qytetit. Pasojat ekonomike janë të pashmangshme, por ajo që shpesh krizat në shtyn është të kërkuar zgjidhje më efikase dhe më të shpejta. Dhe kështu krizat kthehen në mundësi duke u përpjekur këtë moment krize të mundësi. Vendosen që zhvillojmë disa mbledhje të Këshillit të Qarkut në disa zona turistike. Ne nisim sot me kalan e Beratit dhe duke përzgjedhur disa objekte të radhës për të zhvilluar mbledhje. Në renditet të mbledhjes ishte edhe prezantimi i projektit mbështetur nga Bashkimi Evropian për turizmin e qëndrueshëm, partner në të cilin është edhe Qarku i Beratit. Një konkurs me 7 çmime për lezuesit e vegjël synon të nxjisë leximin e letërsisë nga fëmijët dhe të rinjt. Botuesja Anila Bisha flet për përshtypjet dhe problematikat. Më kam lindur për të krijuar. Konkursi Media Print me video regjistrime leximet e librave të dashur dhe antikuar ka ndarë çmime për fëmijët pjesëmarrës. Të vegjëlit nga Shqipëria dhe jashtëvendit kanë lexuar veprat e tyre më të dashura ose kanë treguar librin më të vjetër në bibliotekën e tyre. Botuesja rrëfeu qëllimin e konkursit dhe përshtypjet e marra. Menduam që të ngacmojmë bibliotekat e fëmijëve në shtëpi, por edhe të prindërve dhe të shikonim dhe të kuptonim a i ngacmojnë fëmijët, a i prekin librat e fëmijërisë të prindërve, a i përcjellin prindrit e fëmijët e tyre librat e së shtuarës. Një nga çmimet të jepi për librin antikuar, për leximin e librit për alla popullore shqiptare. Kënaqet dhe na gëzoi që fëmijët të lindur dhe të rritur jashtë vendit lexojnë bukur gjuhën shqipe dhe dashurojnë letërsinë shqipe.
7 çmime për të veçlit që kanë lidhje të forta me letërsinë në një konkurs që erdhi si bashkëpunimi i Qendrës Kombëtare të Librit të Leximit me Media Print e një orë në lamin e botimeve për të veçlit në kuadër të nismës qershori muaj letërsisë për fëmijë. Një konkurs i cili ftonte të gjithë lexuesit e vegjël që të interpretonin përmes një videoje që mund të ishte lexim, interpretim apo qoftë edhe gjykim mbi librat e tyre të dashur. Njësër nismash dhe iniciativash të cilat kishin në fokus pikërisht ndërgjegjësimin mbi rëndësinë që ka leximi tek brezi i ri, sidomos tek fëmijët. Çmimet e dhëna përpiqen të inkurajojnë dhe të nxisin mosha të ndryshme të përqafojnë letërsinë. Letërsia për të rinj ka nevojë ende për t'u inkurajuar dhe për t'u vlerësuar dhe për t'u promovuar më shumë, sepse nëse kemi arritur sukseset e letërsia për fëmijë, ku fëmijët dhe prindrit janë ndërgjegjësuar goxha, tek të rinjt kemi ende problematika dhe ka ende shumë nevojë që të lëvizi letërsia. Çmimet u dorëzuan nga aktoria Eni Jani dhe nga shkrimtari Julieta Liçka. Një ekspozit për librat e ndaluar në komunizëm me çelur në shkurt në bibliotekën kombëtare është rihapur në ambientet e jashtme të ish-selisë për Lajmeve. Librat fizik mungojnë, por një histori censure rikthen vëmendjen tek e shkuara. Ekspozita për librat e ndaluar në komunizëm që u hap në fund të muajit shkurt në bibliotekën kombëtare është rihapur në shtëpinë Megjethe në Tiranë. Këtë herë vetë librat e ndaluar mungojnë, por titujt e tyre i gjen në dokumentet e Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, ku përfshihen vendimet e ndalimit dhe vjen përmbledhtas një histori censure për libra kartolina, për kthime, fshirjen e emrave të redaktorëve apo përkthyesve. Fatkeqësisht na u desh ta zhvillonim këtu në këto ambiente të hapura për shkak të situatës së koronavirusit, por shpresoj që së shpejti pse jo dhe librat vetë fizikisht të mund të kthehen brenda në një nga sallat aty ku flitet për historinë e shumë njerëzve që ju mohuaj drejta për të qenë njerëz të fjalës edhe të dijes. Dëshmi të tilla ngjarjesh të rënda që kanë përfshirë një shoqëri për ministren janë nevojë për të ditur se çfarë na mohohej. Përndryshe, janë edhe shëmbullesës së shkuarës në të tashmen në forma të reja. Ndaj për të ruajtur ripërsëritjes, kujdesi për kujtesën është parësor. Shprehja aksiom që atje ku digjen librat, digjen edhe njerëzit, është një shprehje e cila nuk është e lidhur vetëm me djegjen. Nuk kemi pasur një natë kristalesh në Shqipëri, po kemi pasur këtë lloj censure ekstreme të zhdukjes së memorjes, të zhdukjes së dijes. Këto janë fenomene të cilat i rikthehen historisë pikërisht për shkak se nuk promovohen ai sa duhet. Që ngjarje të tilla ndodhin me vendime të mirëfillta gjykate dhe se si përfundon që me fjalë goje zhduken librat nga qarkullimi. Në hapjen e ekspozitës dyjavore, drejtori i Bibliotekës Kombëtare Piro Misha mungoi. Këtë të martë në bibliotekë është konfirmuar një rast pozitiv me COVID-19, ndërsa është bërë dhe dezinfektimi i godinës. Studentët e pikturës në Universitetin e Arteve kanë arritur nivele të panjohura më parë në veprat e realizuara gjatë pandemisë, duke qenë nën presionin e situatës. Pedagogu i tyre Edmond Gjikopulli thotë se arti në kohë të vështira jep maksimumin. Një ulërim aklithmë si nevojë për të arratisur nga kushte të papranueshme. Të rinjtë e pikturës në Universitetin e Arteve kanë shpërfaqur dëshirën për të ikur përmes një survey që janë ekspozuar në FAB. Të nxitura nga pandemia dhe mbyllja, pedagogu i tyre shpjegon metaforat. Vumre që ndryshe nga çdo temë që është dhënë zakonisht studentëve, këtë radhë i bashkonte një fill, një dëshirë për të arratisur nga diçka e keqe. Në mënyra të ndryshme secili është përpjekur të hiqi situatës së rëndë dhe të krijoj mjedisin e tij personal, herë duke u kthyer në të shkuarën, në fëmijërinë e tyre, herë duke imagjinuar se si do ta donin ata jetën. Shpesh janë kushtet e presionit që përbën një shtrat më të mirë për krijimin artistik. Arti në periudhat vështira jep maksimumin e vet. Ka shumë studentë të cilët kanë arritur nivele që nuk i kishin njohur më përpara. Ekspozita shpërfaq gjendjet shpirtërore dhe nevojën për jetë paralele. Artisti Vladimir Myrteza është vlerësuar me çmimin special të konkursit Onufri Madh. Vepra e tij sjell një vakt në një tavolinë bosh si metaforë e rrekjes për të dukur. Artisti i njohur Vladimir Myrteza është vlerësuar me çmimin special të Onufri Made me vlerë 5.000 euro për veprën e tij të veçantë me titullin Vakti, si një metaforë ndaj kulturës së shijes, kënaqësisë së dukjes e krejt kërcënuese për ushqimin shpirtëror. Sot prezantohet me një nga veprat e tij më të mirë në Onufri Made, që quhet Vakti, pra është një darkë ku në vend të supës ishte një bim
me rrënjët e saj. Pra kjo ishte një metaforë shumë interesante të marrëdhënies që ne duhet kemi me natyrën. 25 artistë kanë realizuar 19 projekte për Nufrin në Ekzil, konkursin disa vjeçar të Galerisë Arteve që u mbyll nga shteti për t'u hapur nga artistë të lirë. Në fillim u nisi le të themi një shkak pasoj, një lloj akt revolte, po më pas gjërat u thelluan më shumë. Edhe konceptualisht ky Nufri i ri i heq ato dyshimet që nëse ka diçka që nuk shkon nuk mund të përmirësohet, po duhet hedhur. Unë mendoj që Galerinë Kombëtare të Arteve pandemia e ka kapur më përpara se sa vetë pandemia, domethënë ka një mos ekzistencë, domethënë të aktivitetit të saj jo vetëm direkt, po edhe indirekt. Nufri Rimejt synon të nxjisë reflektimin dhe dialogun, si edhe të krijojë një hapësirë duke zaptuar hapësirën e munguar. Me këtë lajm ne kemi mbritur në fund të edicionit qendror informativ. Por për t'u informuar në çdo moment të ditës, shikues nderuar, ju mund të klikoni në faqen e internetit balkano.com duke shfletuar aty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live stream. Faleminderit që na ndoqët. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programeve tonë.